ka pak javë që në fermën e ti, besim i soli lopët nga Franca në Kosovë, e se për çfarë arsye na tregoi ai. Tash në momentin kur ju jeni në stall, neve nuk ka 3 ditë që kemi sjell, domandot 102 mushtjera mobiliar nga Franca, që janë të cilësisë shumë të lartë, domandot këto janë të garantume për lopë qumshtore dhe besoj që për gjithë ata fermer, domandot që kanë nevojë me i mbuluar hapësinat e tyre të mangëta nëpër fermat e tyre me lopë të garantume, domandot mund të vinë tek shtalla jonë, t'i vizitojnë dhe nuk besoj që kanë mundat të zgjënojnë. Nga Kosova largohet vetëm atëherë kur ka nevojë që të pastrojë fermën e tij me kafsh shtëpiake, por besimi ka edhe një mesazh për gjeneratat e reja. Edi, kam pas fatin do të jem tash në Francë dhe në Austri. Jam në Austri me simentalin austriak dhe në Francë me mobiliardin. Mund t'ju them vetëm diçka. Garancat nga ta janë shumë të mëdhaja sa i përket shëndetit tyne. Domandot, këto mushtjera kanë kryj edhe karantinën në Francë. Domandot, kanë kryj karantinën në Francë. Domandot, kemi garancionin nga ta edhe udhëtimin që na e binë deri këtu, mirë po edhe gjatë 14 ditë torshit që kanë me qëndru në karantinën tonë, prapë kemi garancionin nga ta që çdo gjë që ka ndodhë e marrin përsi për ata. Kështu që do të sa i përket kësaj pjese, une jam befasu me thënë të drejtën për mirë dhe dhash Zotit që sa ma shpete shpejtë dhe tek neve me pas gjona tila, kriteret tila dhe ndo të lopët tona që i kultivojmë më dhe nanë të armën i shala kur shkojmë në një vend tjetër me shkullet të qëndosht. Kretë në fund, e përmendë Francën, e përmendë Evropën, mënyrën se si ju shkani ndoshta për punë, që shkani të merë një bagëtit. Kemë ndu ndo njëherë mërgimin, zotri Besim, duke marë parasysh që tashme Kosova, qytetarët e Kosovës kanë marë një hezë të madhë për dalë në mërgim, edhe sidomos kemi pas raste edhe nga bujqit ata të cilët ndoshta përshkak të pak nacive, ose ndoshta përshkak kërkesave të tyre të shumëta, kam përgjedhur që veprimtarinë e tyre ta dërgojnë, ta qojnë, ndoshta jashtë vend, qoftë në Gjermani, qoftë në Francë, në shumë shtete evropiane. Ashtë dhe kjo një nga synimet e tua, apo që kam betet të këtë synim? E di, edhe ma herat e kam cekë se kjo është biznesi joni familjar. Absolutisht, kur mendja nuk më ka shkue që me levizën nga Kosova, për ata që dojnë me punu Kosova, unë kam jaftushëm. Bile nga kjo vizite juja, unë ju baj thirje dhe gjitha të trinëve të cilët kanë nga pak hamendje se me umor, me lope, me dele, dhe më ndot është në nëshmim një për përkundrazi. Kosova ka nevoj të madhe që sa ma shumë tri, nuk po thema dhe treja, sepse dhe ato janë pjesë e shështë një historë, një për trit, dhe më që të merën sa ma shumë me kultivimin e deleve, loveve qumështore, po dhe për majmeri, viçat dhe mënë zëndot mishi ka levizur në qmime për momentin gogje të larta, pra ndaj dhe mënë zëndot të interesi edhe i tyne, por në këtë rast i imi është që vesh me rrit kapacitetet dhe mënë zëndot, si me dele, si me lopë qumështore, po dhe këto që i sjeli do të sa ma shpet me leviz në përferma tjera e ma arë tjera dhe mënë dhe kështu më ra. Po për ndryshe, kur një jetë nuk më ka shku mendja dhe me levizën nga Kosova. Në bajthiri edhe të rive tjerë që për Zotin ma mire kanë këtu se sa atje. Besim Kokolari, fermeri nga Prizreni, thot se do të vazhdoj të kujdeset për këto bagëti, derisa ajtë mundet.